pës pra që ju e ndani për shkak të financimit pra në një zingjir tjetër komandus. Nëse mund të quajmë kështu sepse do të flasim më pas edhe no, no. për strukturën organizative të, të forcës. Pra, si ndikoj, sa kishte sukses kjo organizim, si fark dhe në anën tjetër si ushtri shtirimtarë të Kosovës, pra që nuk ishte krejt pikpamje të njëtë se përkëllimit. Kodrat ushtarake profesionale kanë mungu mm -hmm. në vijën e mobilizimit nga Vellindja të rretë. Kodrat profesionale ushtarake cilë kanë pas eksperiencë të luftës nga Slovenia, Kroacia dhe Bosnia, shumit se janë në vijin zyrtare në institucionet, e kë, e institucionet që kishme të Kosovës në Gzel. Pra nda, aty ka qenë shumit se e prorë vushtrakët cilët kanë pasë sënim dhe dëtyrë kryesore me nda dëtyrat, me ditë kush mirët për logistikë, kush mirët për dëtyrë operative luftarake me ushtri, dhe kush mirët me punë tjera pra Flasim po, për Agim Ramadani, sepse Agim Ramadani tashme heroj kombit, njësi njëra prej figurave, ta themi shtu kryesore të përgjë njësës e një rezistence usharake edhe më pasë edhe shpërtimi i kufiri shqiptarë o shqiptarë që u pasi një loj kryesore për furnizimin Pum. e luftës në Kosovë. Kjo fotografi që po shojmë pra panesh, në pak këtë fotografi, por edhe pak paka shumë të ndërlidhi me figurën e Agim Ramadani. Kush ishte agimi në këtë periud? Po, kapiteni, agimi ka qënë kapiteni u shtris dhe e, ishmi të porët cilët erdhëm ne do të tëtë nga përrendimi. Këtu jemi është Antoni, është General Gzim Hazroli dhe jenë shumë të tjerë shok, luftetar, ushtarak. Kemi bërë pregaditit vëzhgiminet e, e kufirit. Ne jemi disa në uniformat cilët i kemi më kurse këta që kanë të esha civile, mm -hmm. faktikisht i kanë krydë të tyrën, kënë se në policia Shqipëriz, gjë që pa. pa pengesë ju kanë afru shumë ofër okupatorit, dhe ata nuk i kanë ngutë se kanë mendu se si jënë ushtëria shqiptare. Këtë formë... Pra form... kjo, kjo veshe ishte një loj kamoflajë kjo... për të vepru më letë. Pikrisht, lët... agimi pra. këtë formë dhe këtë gudzime ka bërë, faktikisht dhe edhe ushtëria kufitare atë kohë, serbe, i kanë vrejtë shumë ofërmi, por nuk kanë reagu se është paramendu dhe është kuptu se si në ushtëria shqipërisë. Njësitit kufitare. Pra ndaj, gjithë shka ka që vëzhguar, në vëzhguar para se të fillon sulmi në koshore. Dhe kjo grupë, gjithashtu edhe Sali Qeku, sa arretët ju që të koordinoashe me ushtrin shtirimtare Kosovës, pra me pjesën tjetër që ju e thatë pra që ishte me financim nga fondive një një tretë që kishë një koordinim të mirë për shpërtimin e kufirit e më pasë edhe për shvidimin e luftimeve brenda? Koordinimi i njësitive ndodhë në bordë që farë rronë ku është, Në dim që ushtëria qëllimtore Kosovës edhe pse thuhut ka qenë sistem të komandimit, të subordinimit vertikal, ne endi nuk kemi arrit si ushtëri të jemi në sistemin komandues me zingjir vertikal të subordinimit. Parandaj, u që këja ka qenë, si do që thoin se ka qenë struktur e komanduar mirë, unë e di që ka posë në përzonë operative, dhe në përgjësi në teritorën e Kosovës,